ilus që të kemë kujdes, sepse fjala e lëndon. Dha këshillë që të mos lëndojmë diko me fjallën, me gjitha të, nga lëndimi nuk shpëtuan të tjerët pas vdekës e Milaim Krasniqit. Për këtë rast, të martën në mëngjes është mbajtur mbledhja për kujtuese për ndertë një prej kontribuesve më të mëdhenjë të gazetarisë sportive në Kosovë. Për të, foli vajza Arnisa Krasniqi. Kushdo që ka pas nderin me njoft babin, e di që ka me kujtu gjithmonë, e që të lot e lutje janë prej shpirtit. Thonë që Zoti merr njerëzit që një i dua më shumë, e ku mos me dash një njeri si babi. Ndërsa redaktorja Radio Kosovës, Flora Durmishi, dha këtë përshkrim për ish-komentatorin e sportit. Urtësia, dashuria për kolegët, e sidomos qetësia që karakterizonte, do të na mungoj shumë. Krasniqi kishte fituar edhe zemrat e kolegëve të tjerë, siç është rasti Defrim Met Hasanit nga Radio Tirana. Duke dashur atë, unë dashurova Kosovën më shumë. Kur më thonë për ta për Kosovë, sinqerisht, nuk e ndroj pasi me të botës. Met Hasani kujtoj një ëndër të njeriut i cili komentoj mbi 2000 ndeshje në karirën e ti. Natyrisht e kam përjetuar ditët kur Shqipëria ishte në kampionatin evropian, por në gjithë atë unë besoj të jem edhe në Kosovë, qoftë në një evropian apo në një Kosovë. Milaim Krasniqi vdesh me 16 vjetor në moshën 53 vjeçare nga sëmundja e kancerit, ndërsa varrimi i tij është bërë të martën pas dite në vendinën e tij në fshatin Makoc të Prishtinës.